qeveria e Kosovës, me sa e di unë tashmë i ka bërë të ditura hapat e vetë, për shambull këtë vit ka premtuar që do të përpiqet ta bëj aplikimin për bashkimin evropian, kurse sa i përket NATO-s, ne jemi në një program të për të cilin e ditë gjithkurse i ka fazat e veta, është i strukturuar për mes fazave të ndryshme, ka qenë një plan 10 vjeçar i shpjeguar dhe në të cilin ne kemi hyrë në vitin 2018 dhe i cili pra pritet që të kurorzohet në vitin 2028. Sa i përket bashkimit evropian, çështja e aplikimit, ajo me siguri që mund të ndodhë, por ajo në të cilin ne po bëjmë thirrje është që të na ndihmojnë të gjitha shtetet e bashkimit evropian pas situatës së krijuar që të konceptohet Ballkani Perëndimor edhe si çështje e sigurisë tashmë, jo vetëm si çështje e disa kritereve të ndërlikuara e kur nuk po ju vjen fundi në kuptimin shtëpiak të fjalës, pra reformat që duhet të bëhen, kriteret e ndryshme e kështu me radhë.